5 studio arkitekture ndërkombëtare garuan në fazën finale për krijimin e qendrës së re shumë funksionale Expo Albania. Pjesë e jurisë ishte edhe vetë kryeministri Edi Rama, i cili bëri me dije se 5 finalistët u përzgjodhën nga 60 kompani që garuan. Kemi pasur një listë interesuarish që deri më tani ka qenë lista më e gjatë e studioveve ndërkombëtare të interesuar për një konkurs ndërkombëtar tonin. Afro më shumë se 60 aplikant, por ajo që na ka entuziazmuar dhe në një farë mënyrë edhe na ka prekur ka qenë cilësia dhe reputacioni i tyre dhe besoj se kemi zgjedhur 5 finalistë. Të gjithë mirënjohjen ton për faktin që e pranuan këtë sfidë dhe erdhën në Shqipëri. Me batuta, kreu i qeverisë vlerësoi dhe faktin që për herë të parë ngaron për një projekt të Shqipërisë dhe studio nga SBA. Për herë të parë ne kemi dy amerikanë që po përpiqen të pushtojnë këtë vend dhe 3 europianë që po përpiqen të ruajnë këtë vend. Kështu që e mirpresim këtë pushtim, nëse do të ndodh, sepse nuk do të jetë përmes bombave, por përmes një arkitekture lulëzuese, e po kështu ne mirpresim dhe ruajtjen nëse do të ndodh kështu, sepse do t'i shtojmë edhe më shumë asaj çka po përpiqemi të bëjmë dhe do të shtojmë këtë në mënyrën më të mirë. Gjithashtu kryeministri theksoi se Shqipëria tashmë ka nevojë që të zhvillohet dhe më tej. E di që jo të gjithë mund të fitojnë, por ajo çfarë është më rëndësishme, uroj që të ndodhë që fituesi do të ndërtojë qendrën e ekspozitave, ato që nuk do të fitojë, do të merren me gjërat e tjera. Dhe ne jemi mjaft të prirur të mbështesim të gjithë që të kenë shansin të ndërtojmë me ne së bashku këtë Shqipëri të re dhe që përmes arkitekturës të bëjmë diçka që vetëm arkitektura mund ta bëjë. Kjo qendër do të shfrytëzohet për organizimin e panajireve, ekspozitave të artit, kulturës, historisë, konferencave dhe takimeve të shumëllojshme. Është një pamje 360 gradë.